lidhur me një greke. Si greke apo greke? Puro, ndjeke çdo ta thoja kështu po. Ka qenë një diplomate bled, e një vëlleti. E një vëlleti. Ka qenë një diplomate. Unë as shofas dëgjoj. Jo, e një fare mirë bile sa më topi. Prit. Dhe diplomatia, shërbimet tonë e ndiqnin ramen, ndiqnin edhe diplomatën sepse u trash. E pse ndiqni shërbimet tuaja e di ramen? Kur ka qenë president? Kur ka qenë president? Vitet 90. Kur? Po. 92-96. Dhe ndiqni te di ramen. Ndiqej një gazetar, një aktor. Ndiqej, nuk ndiqej për gazetar, nuk ndiqej për autor, po ndiqej për lidhjet me këtë zonjë. Po çfarë mund të kishte lidhje? A çfarë lidhje? Ato a e rekrutoi ajo Ramën apo Rama teatrin të mora vesh? Po në Paris ikën të dy. Në Paris ikën të dy. Policia shpirtërore kjo doktor tani. Ja gjithë nëse kjo është e tmeshme. Policia shpirtërore. Po është absolutën kjo që them. Po një njeri lirë shkon me një qoftë edhe grek. Ikën në Paris. Edhe po si në Paris ikën? Po pse nuk bëhet dashuri në Paris? Ky mori burr shkoi në Paris. Plus që pa probleme, shërbimet informonin për probleme me viza, me shitje viza. Pra, Edi Rama ka një çkur shumë të zymë. Pritas çeri absolutisht po. Lorenz, mos e bëni. Lorenz